Shikues të Star Plus, përshëndetje. Këse rale kemi nderin të kemi në studion e Star Plus, zotin Vili Kamsi. Në fakt, jo thjesht ambasadori par i Shqipërisë në Vatikan, por shumë më tepër se kaq, një person i cili ka pasur hiret e bekimet të takojë nga afër Papa John Paulin e dytë, një person i cili ka pasur mundësinë, ashtu siç shumë pak persona në botë kanë mundësinë të prekin nga afër vendin e shenjtë të Vatikanit. E për më tepër, për një studiues i historisë. Zoti Kamsi, përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit që jeni në studion e Star Plus. Zoti Kamsi, në vitin 93, konkretisht me datë 22 prill, ju emroheni ambasador i parë, le të themi, i Shqipërisë në Vatikan. A mund na përshkruani ato momente, ato emocione? Të shënjerë një saktësim se emnimi ka arë për para, por me 22 kam parashit letrat kredenciale në pranselit sajte Papa John Paul i dytë, e një ka që herë si hymje. Mandej kemi këte për emocione, emocione pa tjetër, se të dollë pri komunizmit edhe me arritë në pas një detyr aqë transishme, në plan nërkomtar, sigur se ashtë edhe që ishtja përfaqësimit në Vatikan, kja ishte diçka e pa menushme në atë kohë. Po, Zoti Kamsi, kjo është një foto e shkrepur pikërisht në atë datë, me 22 prill të vitit 1993, kur ju i dorëzoni atit të shenjtë Papa John Paulit të dytë kredencialet. Cili do t'ishte komenti juaj sa po shikoni këtë foto? Në këtë foto shohim njëherë përfaqësimin e Shqipërisë në Vatikan, që është historikisht është hera parë që Shqipëria ka marrëdhënie diplomatike efektive me Vatikanin. Dhe gjë që pritej shumë prej shumë kohë, po në fakt nuk ishte realizuar asnjëherë. Sa e veçantë ishte realizimi pikërisht i këtij fakti? Kjo lidhje marrëdhënie diplomatike. E a fillon të qyshë në vitën 1991, kur vjen në Tiranë nunci i parë apostolik. Po, Zoti Kamsi, pse u zgjollët pikërisht ju? Si u bë zgjedhja juaj? Zgjedhja ime është bë me anën, si më thonë, nuk mund të thëmë se e kështi i kush edhe, po për iniciativë dhe vetën, një pjesëtare e familjes të Koçotasit, Teuta Tasi, që i shumë kushe një si antikomuniste me vullnet, me dishirë dhe vetën të plot kundra diktaturës, aja ka propozu nërësa emna tjera dhe emnin tënë. Edhe kjo emër më dhe jashtë zgjedhë për kryeministrit të saj kohë, zotit Meksi, për ambasador në Vatikan. Kështu është aja e cunia e kësaj. Ndërkohë vetëm 3 ditë pas dorëzimit të kredencialeve, ati shejt Papa John Paul i dytë viziton Shqipërinë. Sa i veçantë ishte kjo moment? Se këtu përputhe edhe kja prania ime në Vatikanë, e cila, së më thonë, konkludon të përmëllëte, kretë këtë proces të mardhanjeve midis Shqipërisë dhe Vatikanit. Pra ndaj, emocioni është i gjithve. Në kemi po pjesëmarrjen e popullit, pa marë parasysh fenë ose idene se cilë kujdo, po gjithë kanë marë pjesë mënyrë aktive në pritjen e papsë. Nga vitin 93 deri në vitin 96, pra në këtë harë kohor, ju keni qenë ambasadori i Shqipërisë në Vatikan. Edhe sigurisht është këtyre viteve kanë pasur shumë takime, shumë ngjarje, a mund të na veçoni ndonjërin nga këto? Tëshë, ata takime, ngjarje kam pasë, po e vërtet është, por edhe veprimet e mia, revizit e mia kanë këtë kufizume, masi nuk ishim një seli për ambasadën tonë në pranselit shajtë. Aja u kriju mas 96. Se kja pengote shumë se
e më duhej me bë lëvizet vazhdueshme në Shkodrën, Tiranë, Vatikan edhe Anasjeltas nga gjithë periudhës që kam kënë ambasadorin. Ndërkoni, kemi edhe një foto në fakt kur përfaqësia e parë diplomatike viziton Vatikanin me prezencën e presidentit të asaj kohe Sali Berisha. Duke qënë se ishit përfaqësia e parë diplomatike, si u pritët ju në Vatikan? Duke qënë se atje me gjithë vëndi ju ishte mbyllur, kishte shqiptar në atë kohë, kishte shqiptar në Vatikan? Ardhja e Sali Berish si delegacion zyrtar i Shqipnisë u ban prani Vatikanit. Bile, unë në të rrasë, unë ishe në Trento për koncilin e Trentos, do të mërshe pjesë në të konferencë, por erdhë kërkesa që të kthehe me i herë në Rome për përgatit vizitën e prezidentit Republikës Shqipnisë. Edhe vizit që shkoj me ta manë mirë, në edhe në takimet që pati prezidenti me papin John Paulin e dytë. Po, vizita e papës faktikisht la pas emrimin e katër peshqvive, Frano Ilia, Roberta Ashta, Zef Simoni edhe Rok Mirdita. Po kje u bë rinërtimi e jerarkisë kishtare në Shqipni, masi gjithi peshqvit që kanë kënë për para, o ishin pushkatu, o ishin dekë në burgë, dhe kështu kisha kishte me të pa kryte vetë. Atë në këtë rast ke hapi i parë për rinërtimin e kishë ishte emnimi edhe të thomë shkurimi i katër peshqive të parë. Të zgjedhën edhe nga jashtë, sikur se sër Rok Mirdita, i cili vitë për Amerikën, më dhe i Roberto Ashta, Monsignor Zef Simoni, e kështu që u rikriju i herë kryt e kishës. Nga viti 90 deri në vitin 93 janë ato tre vitet e njohur në historinë e Shqipërisë si vitet e lirisë fetare. E pikërisht në vitin 93 fillon ndërtimi i hierarkisë së kishës në Shqipëri. Sa e rëndësishëm ishte ky fakt në të ardhmen e kishës, sa ndikoi, sa e rëndësishëm ishte? Po, ja, ndikoi shumë se kur ketë një kler të formum në organizimin e kishës, kja është një punë me shumë rëndësi për zhvillimin e mëtejshëm të saj, e cila kishte kënë e shkatrume për vjetë e komunizmit, dhe sidomos mas famkeqit vit 1967, kur u shpall Shqipnia shtet ateist. Gjo e panigjume në botë. Ju keni pasur, le të themi, edhe shansin të takoni nga afër Zotin Koliqi. Që ja mund të thoni një koment, çfarë ju vjen ndërmendje të thoni, sa po përmendet emri i tij? Monsignor Koliqi e kemi njoftë edhe për para, do më thonë, mas viteve, mas 91-shit me fjallë, por në përgjithësi gjithë janë gëzu për këtë emrimin e kardinal të kishës katolike. Për moshën e ti, a ishte kardinal përfaqësu si Shqipnis, por jo me votë dëvleshme për zjadhen një pape. Ty marë pasysh moshën e ti. Në vendimi i papës për të bëhë kardinal, ishte ma te për një njohje e vujtjeve të kishës katolike shqiptare, e personalisht dhe të kardinalit. Ndërko kjo foto me pranin tuajt, Zotit Koliqi, Zotit Mirdita, ati të shenjtë Papa John Pali të dytë, në që moment është bërë kjo foto? E në momentin kur ka marrë atë kësullën e kardinalit vetë, edhe në foto janë Monsignor Rok Mirdita në karaktoj, kardinali, një klerik italian që ka në Shkodër, edhe papa. Ja fotja ba në Romë, kur ba ceremonia për kardinalin. Aty ishe prezent edhe vetë në vjenë, edhe
Këtu është edhe në pritjen që i bëhet mas, sigurisht e bën për gjithë kardinalet. Duke qenë në këtë moment ka është rëndësishëm po flasim për kardinalët, ju vetë në optikën tuaj, në vlerësimin tuaj, a mendoni se vizita e Papa Franciskut në Shqipëri do mund të pasoj me emrimin e një tjetër kardinali në Shqipëri, a do ketë vënd ju në këtë bekim të ketë një tjetër kardinal? Si mendoni ju? Kja është ideja përgjithshme që i Shqipënia do të ketë se zbën një kardinal. Kja nuk është e mundun për shumë arsye. Për shumë arsye se kardinal nuk mund do kushdo. Do të pas disa specifika të vetat, të cilët të dalojnë në kretë koncernin e klerikve, që mund të përfaqësoj denjësisht atë detyrë që merë. Edhe në perspektivin, kjo se ka mosh, edhe të bëhet edhe papë. Po, a nuk ka Shqipëria kandidat të denjë? Nuk ka, a ne njerëzit e përshtatëshëm për është. E kuptueshme. Dakor, ndërko, në vitin 1993, është vizita e pare një pape në Shqipëri. Ndërko, në një harë kohor të shkur të rreth 21 vite, në vitin 2014, një tjetër pap në agendën e ti ka vizitën në Shqipëri. Si me ndoni ju, sa veçantë është kjo përvëndin tonë? Po, kja është veçantë, sepse të pasë parasysh njëherë raportin e fejeve në Shqipëni, të pasë parasysh situatën nërkomtare, edhe të pasë parasysh gjithashtu një diqa dveçantë që ka vendi jënë, që është harmonia me disë fejeve të nëryshme, që nuk i kanë në shkas asiherë të një luftë fetare në Shqipëni, bile Shqipëni nuk e njefë luftën fetare se qashtë, vizit e papëse ka pasë këte qëdim, që të vendin duke kësë specifik e popullit shqiptarë. E kuptueshme. Ndërko, duke qënë se po flasim për marrëdhëniet me Shqipërisë dhe Italisë dhe Vatikanit konkretisht, në sfond kemi dy flamujt, është ai flamuri Shqipërisë dhe flamuri Vatikanit, të cilët valviten së bashku. Cili është komenti juaj i parë që vjen në mendje në momentin kur dy flamujt, i Shqipërisë dhe i Vatikanit valviten së bashku? Në fakt, edhe në kjo se nuk kanë kënë flamuj, po marrëdhëniet me Vatikanin kanë kënë gjithmonë të gjalla, edhe historikisht. Edhe Vatikani, se dija shenjë, është ma drejtë me thanë, ka kënë në kratë Shqipënisë, në sara momentet e vetat vishtirat, edhe politikisht, edhe historikisht. Ndërko, Selia e Shenjtë, në fakt, gjatë viteve, ka vlerësuar së te për mile të quaj martirizimin e popullit shqiptar. Flasim këtu për emrimin e kardinal Mikel Koliqit, flasim për përshpejtimin e procedurave të lumëturimit të Nën Terezës, apo edhe për procedurat e kanonizimit e lumëturimit të 20 martirëve shqiptar. Duke pasur parasysh gjithë këto fakte, sa në qëndër të vëmendjes edhe sa e veçantë për Vatikanin ka qenë Shqipëria? Po, tash Vatikani e vlerëson Shqipërinë në shumë aspekte. Ju mendoni se ardhja e papës do ketë diçka të re në lidhje me 40 martirët? Ardhja e papës nuk ka që me pas diçka të re. Kanonizimi i tyre ndjek rrugën normale deri në shpallje. Është bërë një punë kolosale për përgatitjen e materialeve, për Sicilin martir, edhe ata janë shqyrtim tash në Vatikan, për me dhanë atë fjallin e fundit, nëse dërgjith janë për të shpallë. Zoti kam se jemi në një moment kur në bot faktikisht edhe fatkeqësisht, po ka luftra fetare. A mendoni ju se vizita e papës do e bëjë Shqipëri një shembull në sytë e botës për bashkëtesën fetare, për harmoninë fetare? Një këtë vlerë e ko, edhe është një diçka pozitive e cila ka me pas jehonën e vetë në botë. Ndërko një moment shumë i rëndësishëm edhe një moment i cili në fakt nuk është cekur shumë, është aji
i një shtrembërimi, le ta quajmë, i televizionit italian në lidhje me gjendjen në Shqipëri. Ndërkohë ju keni pasur një takim kulturor në Vatikan, nëse zgabohem, kur ju keni drejtuar këtë takim dhe keni folur pikërisht për këtë rast. Sa mund na tregoni diçka më tepër? Po në 99 na bëj një konferencë për kulturën në Europë në aspektin e kristian. Edhe në te kam marrë pjesë vetë, kam keni ftuar prej kardinal Pupar, që ishte i kongregacionit për fe, për kulturën. Në të rrasë, unë kam drejtu njënin prej sesioneve, sesionin kushtu komunikacioneve, edhe në fjallin të eme kam vunë duke dame që ka bërë televizion italian, popullit shqiptar, të cilët me shumë vështirësi shifte Italinë në televizion, masi ishte gjithçka e erësuar prej vetë shtetit komunist, por u shifte aty një mrekulli, një pasuni, një lehtësi jete, gjithë me vetura. Kjo nuk është realiteti italian. Ata mund të jenë një numër të pakt personash, që kanë ata mundësi, që kanë pas ata mundësi, po jo kretë popullin. Kështu kjo e ka bën edhe shqiptarët të anëroshin Italinë, edhe kur arrat puna, më ndaj të aratiseshin Itali, të kërku ato të mira që nuk i kishin të, por që edhe ate me vështirësi të paktë kanë mujtë me arritë. Mm-hmm. Sa dëmtoj popullin kë fakt, popullin shqiptar? Sa ndikoj të kë populli? Po jo, e rësoj atë logikën e ti, të e po atë që shifte për Italinë. E të mëndu se shkojmë atje dhe do të gjajmë mërkullinat. E do të pasunohim e me i herë. Pasunia nuk vjen në shtu letë, por do në punë. Vetëm me punë mund të bashkë i pasun. Pa punë, vetëm rrugë të shtremta. E kuptueshme. Ndërkohë, mbar vendi po përgatitet qoftë fizikisht, qoftë edhe shpirtërisht për vizitën e Papa Franciskut. Ndërkohë, ju vetë, duke qenë se në krahasim me pjesën tjetër të popullit keni një pozicion më të veçantë, jeni ambasadori i parë i Shqipërisë në Vatikan. Si po e prisni këtë vizitë? Jo, kemi prit si gjithë populli. E kemi prit si një shfaqje të një vullneti, të një fuqie morale, botënore, me shumë peshë në planin ndërkombëtar. Mm-hmm. Edhe kja është në dobi tonën. Qëfar do lërë pas vizita e Papa Franciskut për Shqipërin? Qëfar, pas largimit të Papa Franciskut, qëfar, cila do t'jenë mbresa, qëfar do t'lërë pas? Flasë këtu për të ardhmen e Shqipëris. Ata duhet gjithë, do të mëdhej të mlidhen, të mbledhin mendën edhe të gjykojnë rrjedhimet e kësaj vizite. E çfarë i ka sugjeru kjo vizitë? E çfarë rrugë i hap sa ardhme Shqipnisë? Kjo vizitë në vlerësimin tuaj do jetë më së shumti në aspektin politik apo në aspektin fetar? Edhe fetar, edhe politik. Se herë Papa vjen në Shqipni me ftesën e episkopatit shqiptarë, edhe synimi është gjithmonë fetar për Papin që kur bënë vizitat në përbëndet të ndryshme. Ftesat vjen edhe prej autoriteteve shtetënore, por ata nuk e kanë rëndësinë që mund të ketë ftesa prej një episkopati, i cili përfaqëson katolik të vendit, edhe në çdo shtet, po them vetëm për Shqipni, profesor katolik të vendit, edhe synon për mirësimin e marrëdhënieve midis kishës dhe shtetit. E kuptueshme. E për ta mbyllur këtë intervistë në një mënyrë sa më të veçantë edhe ndoshta emocionuese, ju na keni sjellur në studion e Star Plus një libër i cili në fakt mban firmën e atit të shenjtë Papa John Pauli II, e cila në fakt kam nderin ta kem në duar. Për gjithë teleshikuesit, është pikërisht ky. A mund t'na tregoni diçka në lidhje me
pikrisht të moment. Po, ky ishte liber që doli në me rasin e 50 vjetorit të meshtarisë të paps. Unë e pata blej librin, por kishe dishirë që të kishe edhe firmën e paps. Në këtë rast, të kese punët nuk bahen si mas shefit tanë, po duhet me njekë edhe një regull, atërë u konsultova me shefin e protokollit të Vatikanit, nëse mund të merë firmën e paps. A im tha, nga ana jo nuk bahen gjo, por merë me vedi atë ditë që do t'jesh të papa. Edhe me ta manu në mora, e kisha me vedi kur bisedojme me papin, si shivet edhe në fotografi, edhe përfundimisht papa sa pa u librin, more me her atë stilodapsin. Dhe firmosi e vetë. Firmosi e boni, ashtu si shivet në liber. Pra mu themi se papa John Paul II ishte një tip le ta quajmë edhe shumë social, shumë i afërsht, nuk kishte nevojë për shumë fjalë. Duhet të keni takuar nga afër. Dy herë që kam qëndruar me te 20 minuta si në parashitje të kredencialeve, si në lanin e detyrës në Vatikan, këtë lirëshëm, kemi në i bashkë, kemi bisedue, për problemet nëryshme, domës, po. Faleminderit që pranua të ishit në studion e Star Plus. Faleminderit për intervistën, sigurisht për çdo detaj, qoftë tek fotot apo tek librët që ju sollët në Star Plus. Faleminderit. Mirëmëngjes.